Ndër vite në projnë e vrakës vijojnë të depozitohen mbeturina dhe inertet të ndryshme. Akoma më shqetësues është fakti se këto mbeturina përfundojnë në brigjet e liçenit të Shkodrës. Ky prua është kufirindares mes bashkisë të Shkodrës dhe asaj të Malësisë së Madhe, dhe për këtë arsye, deri më tani asnjë nga këto institucione nuk ka ndërhyrë për pastrimin e tij. Mbeturina dhe inerte hidhen çdo ditë në përrojnë e vrakës. Të gjitha këto përfundojnë në liçinin e Shkodrës, duke shkaktuar një ndotje të rënd mjedisore. Banorët tregojnë se kjo situatë vijon prej vitesh në këtë gjendje dhe askush deri më tani nuk ka bërë diçka për zgjidhjen e këtij problemi. Te ura vrakësat janë cep atje, e deri që të me kenë mjau pastru, edhe këto popli, edhe baktia ka mirë se këtu ka shkupilje shumë të mlaja, ka shumë dërgjënat të mlaja, vinë për i gjithë kanash, këtu ka zhugë të madhe bëj këtu në meturinash, për zotër ka dhe gjithësis, nuk më ka pas yni mirë. Pale zhetë me pastru, mas me pas meturina. Lënja në harej se përroj të vrakës nga institucionet përgjegjëse, ka ndodhur pasi këpërua, është në kufirindares mes bashkisë Shkodër dhe asaj të Malësisë së Madhe. Dhe asnjë nga këto dy institucione prej vitesh nuk ka ndërhyrë për pastrimin e zonës.